Zoja Presidente, patet një javë, më tepër se një javë mjaft e nxehur me takime gjatë punimeve të asamblesë. Si e vlersoni? Në fakt, unë kësaj rrade isha më shkurt këtu. Ministria jashtë me ka arritur më herët, si që deni për shkak të ceremonisë varrimit të mbretreshës Elizabeth, u dash që paraprakisht të jem në Londër së bashku me lider botëror dhe të vi pastaj në punimet e asamblesë përgjithshme dy ditë me vonesë. Dhe përgjatë këtyre ditëve sa qëndruam këtu së bashku me zëvendës kryeministrën dhe ministrën e jashtme, kemi arritur që ashtu si kurse edhe në vitin para prak të takojmë shumë lider, kam takuar shumë president, kryeministra, kemi takuar së bashku edhe ministrat e jashtëm, udhëheqës të organizatave ndërkombëtare, me synimin e vetëm që të shtyjmë përpara, të thellojmë raportet me partnerët dhe aleatët ekzistues dhe të krijojmë raporte aleanca të reja me aleat të ri dhe natyrshëm edhe të lobojmë për antarësimin e Kosovës në organizata ndërkombëtare që është interes i qytetarëve tanë. Në të gjitha këto takime kemi pasur diskutime shumë të frytshme. Shumë prej tyre kanë qenë specifike, ta zëm me shtetet e Evropës që janë fokusuar edhe në aplikimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, në shtetet e kontinenteve të tjera të fokusuara më shumë në procesin e njohjeve. Natyrshëm kemi folur, si që përmenda, edhe për zhvillimet në rajonin tonë, sidomos zhvillimet e sigurisë, për veprimet e fundit të Rusisë në kontinentin tonë, për sfidat me të cilat po ballafaqohet Evropa, si mund t'i bashkojmë forcat mëtej ne si demokraci, por edhe shumë çështje të tjera që janë qoftë interesit bilateral me shtetet që i kemi takuar, qoftë interesit multilateral me organizatat ndërkombëtare që kishim diskutime. Në kohën kur përfaqësuesit serb kanë folur për tërheqjet e mundshme të njohjes së pavarësisë së Kosovës, ju keni patur mundësinë të drejtoheni vendeve të ndryshme për njohje të reja. Sa është bërë në fushën e njohjes? Natyrisht që Serbia vazhdon me një proces komplet korruptiv dhe ilegal që ata e quajnë proces të çnjohjeve. Ata e kanë bërë këtë edhe sa ka qenë në fuqi marveshja apo dakordimet e Washingtonit, pra nuk është që e kanë respektuar as gjatë asaj periude atë dakordim që ka qenë në shtëpinë e bardhë. Në anën tjetër, Kosova vazhdon me përpjekjet e saj për njohje, për antarësim në organizata ndërkombëtare. Ky është një proces në vazhdimësi, kemi arritur të hapim shumë dyer, të krijojmë shumë kontakte me shtete jo njohëse, për arsye që janë komplet strategjike dhe të dakorduara edhe me shumë prej aleatëve tuan. Ne nuk i bëjmë këto takime publike, sepse mendojmë që vetëm mund t'i dëmtoj përpjekjet tona në vazhdimësi. Natyrisht që, si që përmenda, për këto procese ka koordinim. Përgjatë historisë sonë, ne kemi pasur ndihmë të jashtëzakonshme, edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe nga shtetet evropiane në procesin e njohjeve, edhe nga shtetet si Turqia, natyrisht, në veçanti Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë mbështetur këtë proces të njohjeve, por edhe antarësimin tonë në organizata ndërkombëtare. Unë kësaj rade, si që kisha rast që të bisedoj me presidentin Biden gjatë pritjes që ai organizoi për liderët shtetëror, për krerët e shteteve, dhe natyrisht ai edhe aty e shprehi për kushtimin e tij, por edhe mbështetjen e tij jashtëzakonisht të madhe për Kosovën, mbështetje kjo që ka ekzistuar që nga vitet e 90-ta, por mbështetje që e rikonfirmoi edhe gjatë këtij bashkëbisedimi që kishim me të, dhe natyrisht unë ndiej obligim që ta shpreh dhe ta përcjell tër këtë mbështetje që ai e përcolli te unë tek qytetarët e Kosovës, sepse është tejet me rëndësi që presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka një mbështetje të tillë për shtetin tonë, që shtëpia e bardhë ka një mbështetje të tillë për shtetin tonë, dhe natyrisht edhe me ndihmën e tyre ne do të vazhdojmë që të arrisim numrin e aleatëve në botë. Keni marrë pjesë në takimin e udhëheqësve të vendeve të Ballkanit me përfaqësuesin e Bashkisë Evropiane, Borrell. Ku është Kosova në perspektivën evropiane, marrë parasysh se ende nuk e ka të përmbyllur procesin e liberalizimit të vizave? Si që dini, unë gjatë këti muaj i kam vizituar 5 shtete, Shtetet e Bashkuara
të Amerikës janë shteti i pestë, kurse shteti i parë që e kam vizituar gjatë shtatorit ka qenë pikrisht Çekia, vendi që ka presidencën e Bashkimit Evropian, për të shtyrë përpara çështjen e liberalizimit të vizave. Dhe në takime atje me kryeministrin çek, me ministrin jashtëm çek, me kryetarin e senatit, me kryetarin e dhomës përfaqësuesve, me shumë përfaqësues të tjerë çek, kemi marrë përkrahjen e plot që presidenca çeke do të shtyjë përpara këtë çështje. Tani natyrisht vendimi final merret në nivel të shteteve anëtare. Prandaj edhe kemi komunikim të vazhdueshëm me të gjitha shtetet anëtare, sepse kjo nuk është çështje e komisionit e zotit Borrell më. Komisioni ka më shumë se 4 vite që ka rekomanduar liberalizim të vizave. Tani më vendimi është tek duart e shteteve anëtare veç e veç dhe vendoset në nivel të këshillit të BE-s. Prandaj edhe diskutimet e mia me presidentin e këshillit, zotin Charles Michel, të cilin e kam takuar edhe në Londër, edhe këtu kemi diskutuar shkurt sa ishim në New York, edhe takimet e mia me partnerët tonë çek, por edhe me shtetet veç e veç, tregojnë që ka një momentum shumë më të mirë, do të jam më i miri që ka ekzistuar në këto 4 vite e më shumë, por natyrshëm unë nuk do doja që të ngritën shpresat shumë lartë, sepse kjo nuk është diçka që mbaret shumë nga Kosova. Kosova i ka plotësuar kriteret që sa kohë më parë. Ne e bëjmë punën tonë, i kemi larguar të gjitha shqetësimet që partnerët tonë i kanë pasë, përfshi Franca, Holanda, shtetet e tjera, dhe tani më unë e kam marrë edhe konfirmimin edhe nga vetë presidenti Macron që do ta mbështes procesin e liberalizimit të vizave. Kjo gjë është rikonfirmuar edhe me deklaratën e përbashkët nga Gjermania, Franca dhe partnerët tonë të tjerë në Bashkimin Evropian. Prandaj kemi shpresa, por duhet të jemi të kujdesshëm në atë se sa shpresojmë, sepse në fund të fundit ky është një votim që është komplet në duart e shteteve anëtare. Gjithçka që ka marrët nga Kosova ne e kemi bërë, çdo shqetësim të shteteve anëtare e kemi larguar nga tavolina, i kemi trajtuar të gjitha pyetjet e tyre. Dhe tani nuk ka asnjë shtet që thot jam kundër liberalizimit të vizave. Të gjithë thonë që janë pro këtij procesi që të ecë përpara. Tani takimi që do të mbahet gjatë tetorit sa i përket grupit punues të liberalizimit vizave, besojmë që do ta përmbyll këtë proces nga aspekti teknik dhe në fund mbetet vetëm hyrja vendimi natyrisht në nivel të këshillit para fundit këtij viti dhe hyrja në fuqi. Por siç e thash, presin më mirë që le ta ngrisin dorën shtetet anëtare. Ju mbani qëndrim të fortë në raport me Serbinë. E keni akuzuar të jetë dorë shtrirë e Rusisë në Ballkan. Ka një marrëveshje të re të bashkëndimit të politikës së jashtme të Rusisë me Serbinë. Sa po e vënë në vështirësi tani kjo situatë e re gjithë procesin e negociatave në Bruksel? Në vend se qëndrim të fortë, unë do të quaja qëndrim të drejtë. Dhe në vend se akuzë, në fakt kjo është një vërtet. Serbia është dorë shtrirë, është një satelit i Rusisë në rajonin tonë, dhe kjo nuk është vetëm një opinion. Janë gjëra që janë të faktuara me veprimet e Serbisë në teren. Natyrisht që ajo i shërben komplet interesave ruse, dhe interesi rusë është që ta destabilizoj komplet kontinentin tonë, duke destabilizuar Ballkanin perëndimor. Prandaj ne punojmë shumë afër me aleatët tonë që në radhë të parë ta mbajmë paqen dhe stabilitetin në Kosovë dhe në rajon, dhe në radhë të dytë i koordinojmë të gjitha veprimet tona sa i përket sanksioneve ndaj Rusisë me Bashkimin Evropian, gjë që nuk e bën Serbia. Serbia e ka rritur bashkëpunimin politik, ushtarak dhe ekonomik me Rusinë përgjatë viteve, dhe kjo marrëveshje që unë shkrua ndërmjet ministrit të jashtëm të Serbisë dhe atit Rusisë nuk do duhej të relativizohej. Në fakt, kjo marrëveshje tregon qartë dhe i jap përgjigje të gjitha atyre që mund të kenë menduar se Serbia në fakt do të shkoj rrugës pro bashkimit evropian. Në fakt, Serbia me nënshkrim të vetin e ka dëshmuar se politika e saj e jashtme ka vetëm një adresë, dhe ajo është Moska, ajo është Putini. Prandaj askush mos të mashtrohet se Serbia në fakt do të kthehet ka rruga e BE-s, kur ajo me tër trupin, me tër fuqinë, me tër mendjen po i shërben vetëm një politike, ajo është politika e Putinit, dhe nëpërmjet kësaj po rrezikon paqen dhe stabilitetin në tër rajonin tonë më gjerë. Pse po tolerohet Serbia nga Bashkia Evropiane, nga komuniteti ndërkombëtar?
Po, tash kjo është një pyetje që më mirë do të ishte tua bënit atyre. Ne nuk është që marrim ndonjë përgjigje kur e bëjmë një pyetje të tillë, por jemi shumë të qartë që mendojmë që politika që e merr me të mirë Serbinë në një kohë kur Serbia qartë po i shërben Putinit, vetëm sa i dëmton edhe vetë interesat properendimore në rajonin tonë. Në fakt është dëshmuar në këto 10-12 vite që politika e akomodimit të sistemit dhe regjimit autokratik në Serbi e ka dërguar atë më afër Rusisë dhe jo më afër Bashkimit Evropian. Prandaj ne mendojmë që koha është që të suspendohen bisedimet me Serbinë për integrimin e saj në Bashkimin Evropian, e jo të shtyhet përpara, të shtyhen përpara negociata me Serbinë për hyrjen e saj në BE, por një suspendim i tyre deri në momentin që Serbia tregon me veprime konkrete, jo vetëm fjalë, që në fakt ajo dëshiron integrimin në BE dhe jo vetëm shërbimin ndaj Putinit. Ka patur kohët e fundit deklarime për dokumentet e ndryshme të marrëveshjes mes Kosovës së Serbisë. I keni parë ato? A ka dokumente? Apo janë... Ka përpjekje intenzive që dialogu me Serbinë të fokusohet në një marrëveshje finale dhe kjo besoj është në të mirë të procesit, sepse duhet të shkojmë nga marrëveshjet individuale në marrëveshjen finale, sa i përket marrëveshjes finale. Ju e dini që Kosova ka propozuar në diskutimet që kanë qenë në takimin e fundit, ka bërë propozimin e saj në 6 kapituj kryesor, ato janë publike, pra kjo është dokumenti që ekziston, propozimi i Republikës së Kosovës. Ajo që është publikuar në disa media, se kinse është diçka që na ka ardhë, neve nuk është dokument që ka ardhë ndo njëherë tek ne. Greva, arsimi, fëmijët në shtëpi, si e para e shtetit, çka mund të bëni që t'i ktheni fëmijët në shkolla? Ne në momentin e parë që ka filluar greva dhe natyrisht kjo u bllokua, kjo e bllokoi edhe mësimin në shkolla. Kemi ftuar sindikatat, kemi ftuar qeverinë, kemi ftuar institucionet e tjera relevante siç janë komunat, kemi ftuar në radhë të parë Këshillin e prindve dhe të nxënësve për diskutime, për të parë situatën, për të dëgjuar kërkesat e sindikatave, për të parë situatën në institucionet tona. Pas diskutimeve ju, siç e dini, qeveria tashmë ka dalë me një propozim i cili në mas të madhe i ka marë parasysh edhe kërkesat e sindikatave, sepse pakoja e inflacionit, e cila jep 50 euro shtesë për pagat e zyrtarëve publik, jo vetëm të arsimtarëve, por të gjithë zyrtarëve, ka në mas të madhe një ndikim pozitiv në shportën familjare. Në anën tjetër, nuk është këndima e vetme që jepet me pakon për inflacionin. Përveç kësaj 50 euro, jipen edhe nga 100 euro për pensionistët, dhe këto familje të arsimtarve kanë shumë prej tyre edhe pensionist në shtëpi, pastaj jipen edhe 100 euro për studentët, shumë prej tyre familjeve të arsimtarve kanë edhe një student në shtëpi, apo ndonjë punëtor të ndërmarrjeve publike, pra ndihma për familjen, dhe kur shtohet pastaj edhe subvencionimi energjisë, pak a shumë shkon deri te 100-shi. Në qovë se jo të 100-shi shkon dikun të 80-90 euro në muaj, pra kjo bibjen që gati se komplet kërkesa prej 100 euro është plotësuar, vetëm se plotësuhet në suazat disa ndihmave, jo vetëm njërës, jo vetëm në pag, por përveç ndihmës në pag, jipet edhe ndihmë në pagesës energji elektrike ose ndihmave që jipen antarve të tjerë të familjes për të përballur me inflacionin me cilin po përballen të gjithë qytetarët. E natyrisht që kjo pako inflacioni trajton deri në një mas edhe sektorin privat, sepse mos harrojmë që shumica e punëtorve në Kosovë punojnë në sektorin privat dhe nuk mund të mendohet vetëm për sektorin publik e të lihet anash sektori privat, kur në fakt problemet më të mëdha i kanë punëtorët në sektorin privat. Dhe përderisa këto kërkesa pra në këtë mas janë trajtuar, ne kemi kërkuar që të fillojnë shkollat në mënyrë që të na jepet hapësirë pastaj që ti trajtojmë edhe kërkesat e tilla. Për shembull, kemi propozuar që të miratohet edhe një pako e re e inflacionit
pasi të skadoj kjo e para që është deri në 10 orë, naturisht për deri sa ka inflacion, sepse në qoftë se ndërpritet inflacioni, nuk mund të ketë pakot të inflacionit, po për deri sa ka inflacion të vazhdohet me po pagesat e njejta. Kemi ofruar ndihmë sa i përket ligjit për skemat pensionale, kemi ofruar përkraje për shumë e shumë ide të tjera, dhe gjitha këto janë bërë në fillim, se unë po e shotash po diskutohen shumë ide në media, kinse të propozuara për herë të parë, për të gjitha këto ne i kemi propozuar në zyrën e presidentës shumë më herët, për fat të keq janë refuzuar nga ana sindikatave. Mendoj që dëmi që po i bëhet fëmijëve është i jashtëzakonshëm, është i pariparueshëm, është një kohë që nuk do të mund të kthehet mbrapa dhe i bëj thirrje edhe një herë të gjithë mosimdhënësve të Republikës së Kosovës që ta ndërprejnë me një herë grevën, duke pas parasysh që shumica dërmuese kërkesave tashmë janë trajtuar, por hapja e shkollave krijon një rrugë përpara që të trajtohen edhe kërkesat e tjera të mbetura në mënyrën më të mirë të mundshme, por mos të lejohet më që të dëmtohen nxënësit, sepse janë dëmtuar jashtëzakonisht shumë, do të dëmtohen edhe gjatë dimrit tani kur shumë shkolla ndoshta ka që mund të kenë probleme me rrymë, sepse edheni po na pret një dimër i vështirë, dhe ka ardhë koha që të ndërpritet kjo greve, cila në fakt duhet ta themi, ka dëmtuar një të drejtë kushtetuese të fëmijëve. Greva është e vërtetë që është e drejtë ligjore, por e drejta ligjore asnjëherë nuk është mbi të drejtën kushtetuese. E drejta në arsim është e drejtë kushtetuese. Prandaj dëmi është i pariparueshëm, por po shpresoj që shumë shpejt të gjithë mosimdhënësit do ta ndërpresin atë dhe do t'i hapin shkollat për nxënësit, sepse shkollat ju takojnë nxënësve. Nuk mund t'i maj ato më peng askush. Kërkesat do të trajtohen, por shkolla i takon nxënësve dhe vetëm nxënësve, prandaj edhe duhet të hapen urgjentisht që mos të dëmtohen më në mënyrë kaq të pariparueshme të gjithë fëmijët e vendit tonë. Natyrisht që ne sapo të kthehemi në Kosovë, sepse siç e dini presidenti është udhëhecse politikës së jashtme dhe këto detyrime që i kam ndaj kushtetutës, ndaj qytetarëve, ndaj vendit tim, um duhet t'i kryej. Prandaj vetëm brenda këtij muaji, siç e përmenda, kam qenë në 5 shtete të ndryshme për të shtyrë përpara interesat e Kosovës, por sapo të kthehem ne do të shohim se çka tjetër mund të bëjmë që të tejkalohet kjo situatë, por do të doja shumë që mosimdhënësit ta marrin këtë vendim dhe ta ndërpresin, duke pas parasysh që shumica dërmuese kërkesave janë trajtuar dhe vetëm hapja e shkollave mund të krijojë situatë për trajtimin e më shumë kërkesave.